Nuk i dihet, du me thonë kjo ka qenë e para herë që ju, publiku ju ka parë që të trejave në skem bashkë. Se që ka pasë edhe shumë kërkesa, edhe në përdoasma, ju trasim, po nuk shkoni. Pse nuk shkoni bashkë të treja? Me tregu drejt, unë e kom majtë ma shumë ramje vetë, edhe ndoshtë adha jo tendenca e më gjithë me qenë shumë e përgaditun, deri ti bashkan gjitë na mamit në skenë që me qenë njëti nivel edhe me këndimin live, se dhe live është pak ma i shtirë, edhe hezitoj shanë dështa, po tash po mendoj që pas këti koncerti edhe ashtë një problem. Jemi gati do me tomë për hapat e tjerë. Po, jemi shumë rahatër dhe majrën si shmi është pritë shumë mirë edhe pse jo. Okej, këtu po të kishte nuk e di se si është me muzikën, po me qenë se akoma nuk e kemi po nuk e këndu, po supozoj që Agnesa nuk është nga bota e muzikës. Agnesa është farmaciste. Është farmaciste. Gjithmonë e ka pasë andër prej e vogël këtë profesion, edhe normal në kemi qenë këtë lirë me ndjekë rrugën tonë, dëshira tona, ajo ka vazhdu me atë profesion, është shumë e mirë në drejtime në saj. Ajo nuk e do vëmendje, nuk i do emisionet, nuk i do kamerat? Jo, shumë, ndështë adha ajo kur të njëhet mare hatë, vjen edhe fletë në cilësin e farmacistës, për cilën edhe ka kry shkollë edhe punon, po njëherë për njëherë jo. Okej, do doja shumë që kur do që ajo të ndihet gati, pëse jo ta kemi për të folur edhe për muzikën, se s'mundet me me ik, një ftesë publike, Agnesa, po ta bëjmë prej këtu, pështu që merë parasysh. Okej, këthemi të kanë këtë tua, të cilat kanë dalë këto brenda dy javë është me thonë një mini album, po e quaj kështu, i përgaditur me shumë delikatest, pak të nashtu duke, një përzidhje e mire dhe bashkëpunëtorve. Është njësë shumë herët puna, apo ka shku kështu ma për shpejt? Jo, për shpejt s'ka shku heq, dhile i mu kam vënu pak, po qashtu është kur të ka shumë bashkëpunëtor, tani normal që nashta na i herë dikun ngecë, po të kongi kom fillu në vitin e kalum, kër jam taku me Armendin, Armend Regjepagishen, a i ka shkru tekstin, muzikën, e falenderoj jashtë zakoni shumë, sepse me të vërtit mi ka dhuru 4 kongë shumë bukra. Pastaj me Fationin Miftari, a i është përkujdes për aranjëmanin, inqizimin gjithë shka aty, edhe videot Mars, Mars Studio, e ndritin edhe ato e përshëndes shumë, sepse është një djallë shumë punëtor, edhe shumë korekt, që është pak fështirë me gjithë, nështë ajo vëshë muzikë, po dhe në tjera sfera, po, edhe Ari për stilin, Dafin Nezirë për grimin dhe flokët, edhe krejt këta ta një dejen ndërtur kejt bashkë, merë pa ko. A ishte e pështirë se cilës me i realizu edhe klipin? A i kishe vendos për i fillimi që se cila kanë këta ketë edhe klipin? Me tregu drejt, fillimish komendu me bëni gjysëm albumin me 4 kanë, po me qenë të inqizume ashtu me një skenë. Ta një më pëllqynë qatë shumë, se edhe pse i ka shkruar me ndi, janë shumë të ndryshme njëna me tjetërën, janë unike, se cilën atë vetën, nuk përngjajnë. Përngjajnë dështë avë që atë vullën e vete ka dhonë, po jo ashtu me qenë të një trashme. Edhe thash pëse mos një u bëti se cilës, ka një gjirim, ka një klip, me medë veçanta. Se cila me posë veçantin e vete, nëse cilën edhe ti, ashtu dhe si kongët, edhe ti vëpomjën tonë dhe dalojë prej se cilës një me baluke, një tjetërën me flokrit kashurela. Ka stile pjatë. Ishe vetë ajo që u more me gjitha, apo ja besove dhe dikujt në ide kështu? Po, normal këta që i ceka, janë krejt profesional në profesionin e vetë, janë shumë profesional, po unë nuk moj pa u përzi, pak, se jam gjithmonë kom eksperimentu me grim, me flok, me veshje, edhe kam qef pak edhe atë anën tem, gjithmonë me shfaq, stilin tem, ato që mu më bën mundi rahat, në pamje, po edhe në këndim, edhe në muzikë, edhe në gjithë shka. Sa kanë qenë të kushtushme, Besiona, gjithë këto, edhe kongët, edhe klipet, të regonë se cila veçantin e vetë, një numëri madhë njerëzish të punu në të, kështu që edhe nga ona financiare, po duke që e ka një kosto. Po ka, pa tjetër që ka, sepse krejt, do më thonë, e ka na qmimin e vetë, dhe pse gjithmon kanë një mirë kuptim për mu, që i falenderoj shumë krejt, po me gjithat kushtojnë, kanë qenë edhe kushtush me financiarisht, edhe në emocionalisht, edhe në ko, edhe në përkushtim edhe në krejt, po ja ka vlejtë, është diçka që e kom bërë me shumë qef, edhe janë kongë që mendoj nuk janë vetëm trend për tentim për hitë, sa me thonë hajtë vezi, po janë me vlerë,
edhe munden me unë dëgju dhe mas një vite, sepse janë këngë që kanë potencial të mbesin edhe të jetojnë gjatë në muzikë. Kur po thua po më mirë kuptojnë, besoj e ke fjallën për shkak të, si me thonë, me hatër të nanës edhe me respektin më të madhë që kanë bashkëpunëtorët për ta. Po, pa tjetër, me hatër të mamit, tani edhe me timin edhe normal, kanë një konsiderat jo. Mbështetja dhe imja për ta dhe krejtë kështu shkon reciproke. Okej, kur jemi tek mami, zonja Shkurte, kom dëgjuar është goxha kritike te kjo pjesa e muzikës së Sit Mos Jetë, cila është një nga të fundit kritika, qoftë edhe pozitive, që të ka dhënë? Me tregu drejt për këtë, po, gjithësëm albumin, ka pas veç fjallë të mira. Okej. Edhe, dhe më thonë, në kam mamin gjithmonë si pik referuse edhe fjallën e saj, kritikën e saj, para se me lansu diçka, edhe shumë i kam pëlqyer dhe gjithë kohën ka thonë, lansoj më, dhe t'i ndëgjoj njerë, se janë shumë bukra, po mu vënu mu për disa shkaqe. Edhe ka marrë shumë fjallët mira, sidomos të kjo ka nga Nuk Dojshe, dhe më thonë që e kom lansu dje, a jo i ka pëlqy shumë, është një kongë që e ka ndëgju kështë në replay, i vazhdimisht, vazhdimisht. E zbulum favoritën e saja. Po e jotja, cila është? E tregu drejt, këto të trijat janë, se janë të ndryshme. Të njështë edhe e balada me pas dit, ajo me ndoj që ka shumë vlerë, shumë botë më rënda vetës, shumë e veçantë. Shumë e bukur. Edhe është e fjeshtë në aranjëmant, po qa që i duhet, nuk i duhet ma shumë zhurmë ose ma shumë instrumente. Edhe Nuk Dojshe është një kam që kisha ngunë që dhe disponim. E përshtatë shpër për shpër dhe mude që je, a? Fiks, edhe nuk kom dollë shumë shpesh me ndëgju vetën edhe one shumë, e me këto e ndëgju i herë pasë. Pra, krejtë mrethonat nga të regojnë që është bëni punë e mirë, e pëlqyshme, zënja Shkurta i ka dhe notat maksimale. E ka dhe Aminin. Aminin e krejt kongve, edhe më të vërtet edhe une i dëgjova sëtë gjaditës edhe me dy bileta ishte shumë veçantë edhe dukja jo të këtu, krejt jetër besion. Krejt jetër besion. Kur po flasim për raportin e dim që s'pun t'i ikim edhe vazhdimisht, po mduket në gjdo paracitje të ndën, ose edhe në takime me njerëzit në rrugë, gjithë mund do të përmendët emri i Shkurt e Fejzës. Dhe jam e bindur që kjo juve ju bënë me undi shumë krenar gjithë familjes, po, kur ke qenë një mosh ma të vogël, ose në tazëm krejt në shkollë, të ka pengundë njëherë kjo fakti, ose e ke marë si qantë në bisupe, halama ma të madhe, pse jom qika Shkurtës edhe njerëzit po më tonë kështu, ose ndështë adhe profesorët duke në herë të të falë pak ma shumë, ose dikush për kundrazë. E jo, s'ka ndovë kur. Duke është të dozën. Me tregu drejtë, ndështë në gjykim, po, ka qenë gjithmona jo pika që e kam pas një adresë, për gjdo veprim temen të mirë ose të keshë qika Shkurtës. Edhe onë nuk kam qenë e lirë me vepru si besiona, një vajzë, 5-16 vjetë që ndështë ta gabon, po që i ka Shkurtës e ka bo këtë ose se ka bo, si për mirë, si për keq, është një barë, me të vërtet është një përgjësi jashtë zakonisht e madhe, shumë. Po për me mi falë nota, s'ka ndodhë asë njëherë, për kundra zi, unë e kom suti për shumë, e kam edhe magistratura në kryme, se e kemi pas shkollimin gjithmonë si qëjtër në familje, kjo ka qenë ma shumë shtys për i babit, a e ka vlerësu shumë dhe falenderoj se me të vërtet është ndikonë edhe të ngritë edhe në aspektin intelektual edhe vedien të ngritë gjykimin të përmirësën për gjona edhe falenderoj që në ka shty gjithmonë, po nota jo, ndështë edhe kanë diku për kesh, me më këshyra që i ka Shkurtës të këshyra ma pëmësën, apo thjeshtë është e lastume e për gdhelon, pastaj kërëm njojë njerës të shojnë që jo, për kundra ze, nuk jam e lastume, s'jam shumë për gdhelon, jëm ma e thjeshtë, ma vetja, kam qef me u dëshmu dhe vetë, me punu dhe vetë shumë, jo vësh me nejtë me pritë, e tani e ndrojnë krejtë mendimin, për mirë. Oke, nga pjesa e studimeve, me ndonë ndë njëherë që, ose nuk e di, a kendo një planifikim kështu, ta aplikosh gjithat përvojtë të studimeve në profesionin që kështu? Unë në veqë e aplikoj, se kam një agencion marketingut, se fikrishtat e kam krynë magistratur, edhe po me ndoj që e aplikoj gjithmonë edhe në agencion, po e aplikoj edhe një jetën e përdiqme, e aplikoj edhe në muzikë, që është me trajtu një projekt, ndështë adhe në tarmën, me nëjë biznes, edhe në gjdo gjë e kam a dijen që kur ti vjen koha,
mundesh me uzgjeru edhe më shumë. Besoj, pra, Besiona që nga ajo që mundet edhe në njëherë me i këshilu edhe mamin, edhe kresën në raportin e marketingut, ose të klasimit shumë ma të mirë në bazë të asaj që e ke studiu. Kush ka qenë ma autoritativ prej prenderve, me i u fëmijot, ose me ty në veçanti si karakter që ke qenë e vogël? Babi. Babi të na ka qenë ma shumë. Fjalla ti ka i gjithmonë, edhe shqyqyrë për mirë. Gjithmonë ka këshilu mirë. Mami është ma i kuptushme, si gjithë nalë, po mendoj që ka ata në më të butë, ndaj fëmijot, ma shumë më të përgdhel, a babi ka qenë ma autoritet. Qëka është një gjopë për publikon që nuk e din për shkurtën? Një veti, një karakteristik që ndoshta nuk i ka ra me shfosh dhe risodën, në një andë të sajën, ndoshta dhe të ndjeshme më ti për sësa që njerëzit kam pas mundësi të shohen, sepse ajo qëndresa e sajë në për skene dhe në kohë të vështira dhe mesajët e fuqishme për mes kongës, ne kam portretizuar të marrë një grua të fort, por në fund të ditës jemi njerëz të gjithë dhe i kemi ato andë tona të buta. E vërtet, imazhi sajnë skene dhe konga, saj që ka qenë edhe mision, janë, do më thëmë, përputhen me atë zonjën e hekur gjithmonë, për vlera që a i ka përfaqësu, po në shpej pas taj sinon, është shumë e dashtën, shumë është e butë, ka një anë kej tjetër prej skenës, edhe që ka e bënë matë, se nuk i ka qef shumë lajkat, po në së mëj pa i lavdu, që ka e bënë, është zemërgjërsia saj, është njeri ma i mirë që unë një, është shumë e gjanë, do më thonë, falë shumë, edhe gjithmonë i arsë të të njerës. Dështë edhe nëse sulmojnë, nëse thujnë, edhe pëse së ndodhë, me thamë diçka të keqe, po ajo gjithmonë e ka ato me arsë të dikën pëse i thot ato. Gjithmonë e kërkën të mira në gjdo individ. Po gjelozoni u që ajo kohën më të madhe e kalon me grezën, apo? Po, normal, gjelozojmë. Ki zili se neve nga ka mungu edhe si fmi, se kemi pas jetën shumë të letë, për kundra ze, lufta, dhe më thonë, nga ka, s'po flasë për aspektin material, që nga ka djekë shpia, gjithçka e kemi humbë dha, gjën që është dëshmor, edhe prindve të mi u kam jetë bara, ne dhe fmive, fmive të ati, tezës, se ka qenë martum, edhe kam pas shumë fështirë, mas luftës, sidomos, dhe më thonë, një rreziku prej regjimit, tani jeta shumë e fështirë, edhe kanë mungu shumë, kanë mungu, tani është e gjithmonë ajo që të mbetët, një munges. E vërtet. Tash mundohemi me kompenzu, pa tjetër. Okej. Këtejmë edhe pak tek muajt e nxehtë të verës që puna presin, ti veç e ke kry një obligim shumë të madhë dhe mbetet edhe ti me ishiu, po edhe me lanë edhe publikut me ishiu 4 kongët, dhe t'jesh verës, jetë ashmë e qartë se ku dhe t'jesh ma te për qysh ke vendos me i kalu ditë të verës, qoftë me punë, qoftë me... Njerë përdu një pushim, se ka gjen një varë nga rkese, kështu, akumulume, edhe pas taj tani mramje gjana, qovim tash edhe për këto datë të rria që përna thirin si trio, edhe normal, angazhime, pun, edhe përdu me këshyrë që përshkojnë këto projekte që i komponu me shumë zemër, gjithashtu edhe me 20 qershor është koncerti i 50 vjetorit mamit, për në Tiran, në palatin e kongreseve, aty përna pret një pun shumë e madhe, për gjitha ta që s'kanë mujt me përjetu atë atmosferën elektrizuse në Prishtin mundën me na u bashkan gjitha tje. Prej stresit në stres, dhe përjetuim, po janë emocionet bukra që nuk do t'i haroni asë njëherë, edhe vetë ju, po edhe publiku. Pra, këtë punën e trios në përdospa, po ma konsideron, dhe me thonë, a? Të shofim, po të shofim, unë e pata ba dhe kongën për dosmën e vlaut, me ty, edhe për ato më kanë thirë, edhe disa data se po kanë qef hyrje në qiftet me ba me atë kongë, që është kongë shumë e bukur, ndështë ta pëse është personale, dedikim personal, ajo tani edhe transmitohë që a emosioni, që a dashnia që është të në të punë, do me thanë, edhe është pri shumë mirë, kam kërkesa dhe për atë, shofim. Kanë qenë dasma të përfolura, ko gja shumë të familje suaj, cila për ty është ma e mira, që e keni shiju kështu më tepër? Po di, kur je pjesë, dasë më familje nuk e dija, e shiojnë familjartë.
Nuk e di se ki me umar me musafir, mi ndërru gjithë dhe ka shumë sen. Është një organizim vete, po është një moment shumë i bukur kërë është e motrën, vlaon, të martu me njerë që i dojnë, edhe është shumë emocionale. Të dyat janë shumë të... Edhe imja. Edhe imja t'ja këtua. Edhe është një farë emocioni mirë, emocion shumë i mirë. Po nga jotja, qka kujton? Ka pas në rindë dhe interesante? Ose nëj prapaskin, kështu që zakonisht... Nuk e di aty s'ko marrë pjesë në organizim, që qërë më kanë lonë qetë, me shiju...